nëksogën. Ha baby, se na një lately, shkundi mu shpom, edhe dhe i treti, sanet po ndrojnë të... Ku e një shok, mirë se në qajnë tem, unë një madhvejnë të TV, sot përgjë... What the fuck? Sot djena, kom i përgjit do pyti që mi kemi bo vëtë 27 pytje shok. Kemi bo vëtë 27 pytje shok. Edhe, trash për shuja me pytje në pojnë. Ama, frangu, o të bëjnë të 5 pytje, sot e ti ki, 5 në ti kanë, bënë parkur, ok, që ku bëjnë. Lui FIFA 16, ku me duhet gjithë të dy e ka. Lui GTA, e ato shok këtë video në këmush YouTube me GTA. Agario, pvp.gves. E bëj, dhe agario, shok. Shumë e pyte në parë. Alban Games TV, kjo ne i kam 4 pyte për gjithë, ok. Ne, sot e ti ki, 15 i kam. Edhe 2 qyshe ki emrin e tonë në derim. Soluja i kip në thishën 4 që shumë. Qëtoj këmë? 1, 2, 3, 4 shumë. 4 luja. GTA, Battlefield, FIFA, Call of Duty. Tani, kur e bën room tour? Mas që soj video shumë, këm e bën room tour. Shkën e pyte në 2, Loni H, Loni H. Shkën e bën e subscribe dhe tina shumë. Urime kjo e nej, kur kemi prej flakt, nuk i prej fjart me. Pytja 3, Encar Krasniqi, a ki femër edhe kur kime qiti video në këto? Femër nuk kam bëlla që tash. Amo, kum pas të për... Aj, po tja. Gëta o shuk, kom e bo, gjelbëj. Vesh kur s'kam bak qëk, më në falj. Shkujem e pytja në 4, Kosova Gaming, a ki me lu Minecraft? Qëtash për qëtash jo, a më kërë bëjnë tjetër kompjuter, pu. Pytja e, 5. Il Shola, a kjo e ne, a lunë gjojët në PlayStation, a në PC. Po të i ketë në PlayStation i luj. Qe, ku e ka në PlayStation? Qe. Qe, nëse zëmë në besu, ketë PlayStation shumë, ketë në PlayStation i luj. Ke. Asë një video shumë se këmë në PC, ketë në PlayStation. Ta që shkujem me pytjën e gjoshtë, Bujar Ibrahimi, o, kjo është shok, një shok në shkollë temë. Kjo e nejtë kur e bën edhe na i vlog, kur të kam po e bëj mësanin. Shkujem me pytjën e shtotë, hey man, urime 200 subscriber, thank you man. Alpin Beqiri, aki femë dhe qyshe e ka vlojat emrin, qysh lash s'kam femën, kum pas po s'kam. Vlojem, a qyre e kërë në plëm tem. Lirion, më që volle, kjo është shokë dhe kjo është shkullë tem. Qështë e gjisat mund, e në gëvi. What the fuck? Okej. Dion Hyseni, në cënë shtetë jetën. Unë e jetoj në Belgjik. The Gamer Kosova, shokë bëne edhe këti subscribe, i bëm videat e mira, bëne. Kjo e nej, qëfar si di e ki për PlayStation 4 edhe kusht të motivoj me qërë ka channel për YouTube. Qe shot? Qëtu dhe? 4 si di e. Nika? 4 si di e edhe kry. A, edhe kusht të motivoj me qërë channel YouTube. Mas pori i kumpodo youtubera italian që i kanë 600.000 subscribe a këtu farë. Tani edhe të ndosh me bo shqep, po nuk disha u të që mësë përbona hurë në esem pali dhe taj kërë pashkit Game Cost TV-in edhe me tash të bëj mësë një shqiptar po bëj edhe në prëmë. Isof Nik 99, që soj e të në Belgjik, po ne jetaj që një vjetë Raf që një vjetë jetaj. Albu Gamer, aki PlayStation 4. Po PlayStation 4 i vege bre. E se këtë në të si shukotë i uvej. Bljard Bushi, kjo në e këshyr WWE. Ty bëja alloj, këto i këm këshyr kënë i vegen, për... Pashtë se këshyr, palinë.
Şu an bir tane pass mıydı? Bu yarabbi bari başarı. Kire ne yadın yoksa siz azan. Ne sepo kısa. Aaa ver şey. Çevre. Aş mı ya? Aş bektifar, apetiktifar çör diyor yani. Geliyorum, geliyorum. Küçere video, two girls, one cup. Benim fon payandım be. Oh shit. Okay. Aaa şok. Aaa şok. Aaa şok. Asi aşa tine ne istra, hayt hayt. Aşa ne istra tine şkoy, hayt. Asa ne. Aaa şet şok. Şkoy me pütün. Şkoy me pütün şok. Rüştatın lit. Kukuuu. Prem temra oci kjo shu lojan qaj pa qelar. I kam tri pytje, a ki qef ma shum në teje thau pa pëtla. Si qa thava loj. A pun shper, o loj kur jem të flet ose kur ho pasull ket dhomën e mush të si hele me bëj. Nise po ku ma shum ti, më thom të. Ose, jo, nesi. Burek me mesh a me djad. Me mesh, me mesh, me mi, se mi ishi. Poți absolut, thank you, man. Apet, shuk. Edhe një pyytje. A këshu shpesh, xxx. Nëse po, cilin website mas shumë të edhe cilin aktore. Po, i këshu, e, e. Po, ku si këshu i ta para aroma. Edhe aktore më shërt, ti ta gjyti. Këshu nga shërt në pyytje, ku, ku. Nga në lejt, Jumbo Big Fan. Ma ka shku një libra. Njo, a ki femën? Së që të thash, dhe jo s'kam. Dy, e këshy videa të Gjumbës, ty be shok, dje e poshat video që e qiti I am Albania from Hussein Zica. Tane e posh që shqiptoja bona subscribe, bën prank 200 euro faik. S'kam valohet 200 euro, si kësha bo. Kuj një prej flok, o si prej mërë flok, si prej flok, si prej këtu, dorë këtu flok, si prej, jodoj. A njësa femën vinë zolë, vështë së pakën femën, vështë së pëndojnë kërkër shvallohi. Bën video agarja, o bëj bëj Muslanin. Bën edhe një qalës me qatë motën në vogël, okej, hajtë të bëj Muslanina. Qysh e ki emrin e vërtet edhe qysh thirin shkurt. Emrin e vërtet e kanë dërem, a shkurtu më thirin, limi. Zdja zve. A e ngon unikatilin, po unikatilin është këntore me e furë të dojnë. Veç kërja ka bo des, ati farë. Një farë, një omit. Ne, qaj. Non, bëm parkur, a dhe që a petë me bëj. Dhe që që ki mbjernën, mbjernën e kënë rotësi, rotësi, zi e keni po një për giveaway mecit që ka bo giveaway nimi subscribe që ku fitu cidin e PlayStation 4 shqit unë jam konqaj cidin vend kështë dosh me tu në Afganistan i pota 2 i pota 2 pota plus 2 që i pota sa pota i pota Kënë a shokë e një pyte një njësër Albus Gaming TV Kënë e kalëzëm a kemi vazhdu qështu nëse vazhdu në bravo o fjora që i ki video super Thank you man Po po shë vazhdoj qështu Këta shku a i komenton youtubera që sën të famshën Po i komenton jo doj Se dhe ata sën të famshën po i komentoj s'ka problem Prizreni prizreni Prej flëk qenë, ha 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 ha, i qartje. Si prej valla se katastrof do këna, ma katastrof se qëtash. I qartje, fëndita. Lërik, jashare, kjo e nej, bënja një prank shokët. Shpja bej shokët po vlotë,
Q&A, shka kine kështë? A, e këm posë këse varë. A dy kërë e prej në gjishtin që i qesin një farë si lepak. Qa shto tani maja pi e gjitha që ato në fjek edhe në gjitha. Shkujem pitën e 23, Lali Rustemi, Lali, o Lali. Kusht ka ispru me fillu YouTube-ën? Qysh ta shok pi Dalis, pi YouTube-ja Dalis, tani qysh dhe më po mecin. Nice, e ke këptu qatë pitën maheret. 24 shok, Nori Gram, D. Edhe ti shok bënja një subscribe, që edhe kjo është i mirë, valo. Kjo e nej, aki PlayStation 3 dhe i shola i fitoj 5 cent. Aaaa, 5 cent. Kum pas PlayStation 3, pa ja kum fal, që thëjnë, qikës, djallit, halës, tezës, dojës. Nëjse, i fitan edhe te kimi fitu 5 cent. Ish lupi që ato tokë në tokë i gjonë vëllohi. Pyte 25, Yusuf Maps TV. Që e ke ndritë Maps TV-n edhe Game Costip. Ndritën qëto shakë e kam këmë fërë në për Facebook, edhe Game Costip TV-n qëto edhe në për Facebook, shokë, së shokë normal. Shkujnë me 26, Art Gaming TV, kjo është shokë jam falit. Urime 200, urime 200 djeta humoru i pare edhe njerë emrin Madin Art Dataka. Ok, thank you man. Kjo ne kur keme bo rëmëtor mas qëtoj video shok. Kjo ne bëm parkur. A pehte të bëj ka parkur. Shok shkujna me 26 Enkel Ademi Mitro. Kjo e ne a ki femën? S'kam femën bre, po s'kam femën! Kjo e ne sa jeti ki 15 vjeti ka më doj. Kjo e ne nëse ki femën edhe... Atëher, bëj një foto... S'kam më doj. Kjo për kryu në video, bëni like edhe subscribe. Nëse do një kjo e ne tjetër me po, bëni like. Vesh like shok bëni, ndrëni like. Sot ti mri në lojka, nuk e dina veç like dhe subscribe shok. Nëse dhe me share, bërë një një. Kur dush, shihem shok në video në tjetër. Falje shumë, të përnë më përnë një subscribe. E përnë më këshirë një këtë video, shihem video në tjetër shok. Peace. Ha baby, që në një lejtë, dhe shkundi mu i spom. Edhe dhe i treti, sanet po ndrojnë të...